Sad, Klins, Boba, ka dalë në drenic, e ka pagu një vrasës profesional, dhe e ka vra në gjumë, qikën e vetë edhe djallin, e cili ka marrë, se qika, vajza e ti ka ikë, e ka marrë këtë djallë, të ka tundit vetë, fëqi. Dhe nga mlefi baba, pse ka ikë qika pa më bytë mu, ka pagu vrasin, dhe ka një natën, shpia ka qenë, do këtë tash po është ose rekur, e re, pa dritare, dhe i sa këta 2-3 të kanë qenë në gjumë të flejtë, ka një baba më bashkë me këtë vrasësin, dhe ka qiti ka vranë në gjumë, po djali nga friga, pas ka pasë revolën dhe ka rritë me plakos këtë vrasësin. Po? Baba i vajzës ka ikë. Por në kam dëgjuar këtë rast, kër ju i keni burgos 20 antarë. 20, unë i kom burgos 20 për të pjestarë. Aj që ka dhonë pushkën, aj që ka mshef pushkën, aj që ka mshef këta... A 20 antarë ishin të përfshim, 20 njerëz ishin të përfshim të vrasje? Po, me ndërgjegjet plot. Shrunë të rilindja, kush e vrau Romeo dhe Gjuljetën.